Dhe si që thash, në pjesë të parë do të jemi me Ana Haxhimalin. Adela, faleminderit. Po, me mua Ana Haxhimalin dhe... Adela Osmanin. Të dinim. Po, pra. Po, nuk e kemi të hiku ajo, hiku ajo. Ose nevojshme ta prezentosh vetëm prap. Jo, nuk është nevojshme, po, ngella pak blof se unë kam prezentuar që do ishim me dy dalmat. Ku është tjetër dhe pse nuk erdhi? Ajde këtu te. Shmangëm prezencën e një dalmati të dytë të gjinisë mashkullore, sepse nuk donim ta kthenim emisionin e Adelës në këtë puntat në Discovery Channel me kafsh. Për të mësuar më shumë rreth procesit të tyre. Rreth prodhimit, e shmangëm këtë dhe zgjodhëm të ishim vetëm me flavën sot, që duhet të thënë, s'puna e varë fare. S'puna e varë fare. Mirë, ti lëm pak qenë, ti bëjmë pak indiferentin qenë, ashtu si që puna e bënë tani, se iku, pa, iku, nënda. Ana tani e gazetare. Unë kam qenë gjithmonë gazetare, Adela. Po tani më aktive se kurrë, shohim në rrjetet sociale. Po, në fakt, mendoj se ka qenë një periudhë që erdhi në mënyrë rastësore, sa jo edhe rastësore, ka qenë rreth një vit më parë. Unë së të vërteta nuk e kam kërkuar ekranin edhe televizionin, nuk ka pëlqyer gjithmonë të punoj pas kameras. Tu doja të dilje. Po, më ka pëlqyer gazetaria edhe... Mendoj se rreth një vit më parë pata mundësinë që ta shoh se si është gazetaria e terrenit, të provoj terrenin, kuptoj adrenalinën. Unë kam parasysh disa nga dinamikat që ke përjetuar për shkak sepse edhe i ke shpërndarë në rrjetet të tua sociale. Në fakt, po. Dhe dua të di feedback-un që ke marrë nga njerëzit, sepse është interesante dhe të dish, për shumë, unë si shikues, si ndjekës, e kam përjetuar në mënyrë shumë interesante, që vërtet dinamikat që ne shohim në televizion, individi i përqen dhe në rrjetet sociale duke e bashkëngjitur me jetesën e vetë. Dhe mbas sa kështu, njerëzit vërtet e kuptojnë realisht dinamikën e vërtet të rutinës e një gazetare. Në fakt, pa tjetër, për mua ishte shumë organike që të postoja orët e zgjatura në punë, të postoja ato momentet kur puna nuk ecte, po naturisht, kur puna nuk ecte, të postoja edhe ato shakato, ato gjërat që mua nuk më bënin ndoshta edhe sens. Po të kthejmë pak pas në kohë, në periudhën kur ke qenë pjesë e vajzave të Anabelit. Unë personalisht kam njohur nga ajo dhe i kam adhuruar të gjithë vajzat dhe të gjithë karakterët që ato sillnin. Çfarë të ka dhënë kjo eksperiencë që vazhdon ta kesh brenda teje sot? Shumë përveç njohjes, natyrisht përveç një lloj afirmimi, unë sot ende kam njerëz që më takojnë në rrugë sepse në kohën kur Anabeli bëhen ato 3 sezone. E patë shumë sukses. Ne ishim shumë të angazhuar edhe ndoshta në një herë kishim disit vështirë që t'ishim në kontakt edhe ta mernim këtë feedback-un direkt. Ndërkoj që sot, ende njërës që më shkruajnë rrjetet sociale, njërës që më ndalojnë rrugë, edhe kjo është vetëm një aspekt. Pastaj aspekti tjetër është pa tjetër njërja me vajzat, pa tjetër një eksperiencë shumë mirë me gjithë stafin, edhe me pa tjetër krijuesen Anabelit e cila soli diçka shumë inovative në optikën time. Edhe e gjithë kjo pa tjetër ishte një eksperiencë shumë mirë, një eksperiencë që më rriti, më mësoj shumë. Vazhdojnë të keni kontakte të mira të gjithë bashk, edhe me krijuesen? Në fakt do zgjidhja Adela të mos ndalesha tek pjesa e raporteve tona tashmë, gjëja ka shumë pa tjetër shumë e mirë për sa kohë që zgjati edhe po. Është si këto marrëdhëniet ndoshta që për sa kohë janë të mira, aq sa zgjasi, edhe kur mbarojnë është e mira ti kujtosh ato gjërat po, e mira. Edhe patjetër njohja me vajzat, puna me to ka qenë sa dinamike, ka qenë sa e bukur edhe me ato. Sa e bukur, po patjetër ka qenë fantastika. Shumë mirë. Atëherë intervista që kam unë me ty sot nuk është si të gjithë të tjerat, sepse po i afrohemi fundit të sezonit ton, unë kam zgjedhur ta shtroj dhe t'i bëj të gjitha pyetjet sepse ti je një vajzë shumë e mirë për të komunikuar dhe unë e di që të gjitha pyetjet nuk kanë nevojë për struktura, por le t'i bëjmë dhe t'i diskutojmë së bashku. Unë nuk e di nëse është vap këtu, po unë skuqa Adela. Ama se nuk janë pyetje të vështira, janë pyetje shumë të bukura dhe nuk dua të nga fjalët e tua, nga llafet, se do të thoja llafet. Jo, mos kuq se është shumë vap këtu, po lëre se thash asnjë gjë, vetëm fakte thash. Hit me. Tani, dua të flas pak për një fenomen që e trajton në rrjetet sociale për sa i përket crashit. E përmend pothuajse çdo ditë. Është një person real apo është një epitet që i vë një fenomeni të caktuar? Crash është një person real. Është një person real. Ka shumë njerëz të cilët nuk e besojnë që Crash është një person real. Po. Vetëm Ana Haxhimali ka qef dikë.
Edhe kjo është gjë më normale në botë. Edhe ishe storyt për ditë apo krase? Po. Ishe mirë? Ishe, shumë mirë. Ishe? Pyetjet më të vështira që të kanë ardhur në jetë. Ti kanë bërë femrat apo meshkujt? Nëse meshkujt do pyesnin, edhe do bënin pyetje të vështira, do realizonin aq shumë jetën, por nuk e bën. Kështu që po mendojmë. Pyetja më e vështirë që mund të bëjë një mashkull, po themon është will you marry me? Kush e bën? Do të rish mendohesh e çik, po ne, s'të bën na njëri sot e vërtet. Vështirë. Hajt se po themi është e vështirë ta bën njëri sot, s'ta bën njëri sot. E vërtetë që. Këshilla që shpërndan në rrjetet tua sociale, i përkasin gjithmonë vetëm eksperiencës tënde personale apo do të përfshish dhe tema të caktuara që i sheh në rrjetet sociale ose në komunitetin ku ne jetojmë për ditë. Është më vështirë që unë të kem kaluar patjetër edhe të kem përjetuar çdo gjë, edhe çdo situatë që unë të mund të nisem nga personalia për t'i dhënë një këshill dikujt. Por që zakonisht ka një lloj bon sensi, ndoshta janë ato që unë do doja të dëgjoja nga dikush, mua m'pëlqen të dëgjoj gjërat edhe nëse më vrasin, dua të dëgjoj. Edhe përpiqem të bëj këtë gjë, edhe nuk e di se si vjen kjo tek ndjekësit apo tek njerëzit cilët më shkruajnë, po zgjedh të bëj pikërisht këtë gjë. Tu them atyre njerëzve atë gjë që unë do të doja të dëgjoja po të isha në vendin e tyre. Kështu që kuptoj. Tani zakonisht siç je edhe sot, se unë e di që do vishesh me zeza. Ishte aq e vështirë Adela të betohem u përpoqja aq shumë. Të mos vishe të gjitha të zeza? Të mos vishe të zeza, se ka një problem e zeza. Nuk vishesh bukur, nuk thot askush sa e bukur kjo e zeza. Të zbje në syrë, po. Por je safe nga ana tjetër. Po, pa tjetër, është jam e sigur. Tani, a beson ti se je një vajz plot në gjyra, se unë shoh që ti për brënda je një vajz plot në gjyra, që maskohesh me të zeza. A e bën këtë për mbrojtje të që mbase se ka njerëz që nuk i duan të qasin gjëra, do të mbrohen. Do e thoja shumë herë që nuk ka kurfar kuptimi për mua të veshurit me zeza, nuk përfaqëson as pak normalisht karakterin tim, natyrisht që un jam ky njeriu që jam edhe do i gjenim një mori shpjegime. Po e vërteta është vetëm kaq ti e the vetë zeza është safe. Kur do të veshësh një gjë edhe ta dish që e brenda dress code-it ç'a vesh. Të zezëm, për të qenë sakt. Unë e di ose të paktën mund të edhe të më kesh shpëtuar. Nuk besoj se e ke shpjeguar mediatikisht se çfarë simbolizojnë tatuazhet e tua për ty. A mund të kemi ne nderin të dim shpjegimin e njëri prej tyre? Të paktën se të gjitha po i hym se s'na del minutazhi, po? Po. Në fakt në parakrahun tim të majtë është Maleficent, një personazh komercial do thoja, se ka qenë vetëm një shprehje në fakt. Përveç se më është dashur të mbuloj një tatuazh të adoleshencës time që ishte një kuror. O, zotë! Ma të vetë një të një gjithë! Është një kuror, është një kuror, edhe nuk isha fort krenare, në një moment nuk ndjeva. Ishte ky momenti që je nga një princes në vlejnë, edhe unë kalova në këto. Isha pak më dark, edhe ka qëmë vetëm një quote i filmit, një frazë, don't let your wings be stolen from you, edhe kaq, pastaj vizualisht Angelina Jolie, dark, të bëm për vete dhe, edhe nuk mu desh ta mendoja më gjatë, edhe pak impulsiviteti, se natyrisht tatuazhet pa impulsiviteti e kupton fare mirë që nuk kanë sens. Po si bërë brenda 48 orëshe kur e mendon se bën nuk i bën më kush. Po. Tamam. Ana është mediatikisht edhe nga rrjetet sociale, nga biseda që neve bëm, është një femër e arritur që s'ka nevojë për askënd në krah. Po tani, dikush që do ketë fatin të jetë në krah, çfarë cilësi duhet të ketë? Çfarë duhet të përmbushë? Krahu nëse më dëgjon, ti duhet të. Ja, në fakt, do doja të ndalesha pak të kjo ideja e femrës së arrirë që po na promovohet, do mos të fundmi, feminizmi edhe gjitha këto, saj që po bëjmë këto vajzat për të cilat i dashuri, sepse është i sjellshëm kujdeset pak më shumë, po na duken si të pa arrira, po na duken si nidi, kur në fakt gjitha format e tjetuarit janë format të tjetuarit, janë pa tjetër shumë okej. Okay. Unë e thash, unë jam fëmijë rritur vetëm edhe hapësira ime personale është gjithmonë, ka qenë gjithmonë gjë më e rëndësishme. Ndoshta ka qenë edhe arsye pse një
një disa nga marrëdhëniet e mia kanë nuk kanë rezultuar me një fund të lumtur Adela, sepse në fund të ditës unë shijoj shumë vetmin, që do të thotë që patjetër duhet të ketë ato cilësitë që i dim të gjithë, që i artikulojmë të gjithë, por në fund të ditës duhet të jetë një njerëz që të di të më lër veten. Edhe të më lërë në hapstirën time dhe nga ana tjetër tjetë një njëri që tjetë kështu shelter. Për mua kjo është jamë rëndësishme. Unë duat të dirë, cila është pytja që ke dashur gjithmonë të bëjnë, për nuk të kanë bërë? Që pak pytje pa pritur? Pak pytje pa pritur, në fakt nuk e kisha menduar nëse ka diçka... Ja, të pytjen për krash. Për krashën, e? Sa po ta bëm, sa po ta bëm. Ore, ashtë për tef. E pash nga reagimi që në basë që u surprizove që ta bëra. Tani, unë duhet të di për ta mbyllur këtë intervjist të bukur, për shkak të minutajën, jo për shkak të qefin tim për ta mbyllur. Po, mirë se ne bëjmë abet. Po, ne bëjmë abet, po jash nga këtë dhoma se që ka shumë vapë këtu. Dhe dhe kjava u lodhë. E u lodhë dhe ajo. Duhet të di planet e tua, si për verën, si dhe për sezonin tjetër që do vi. Qëfar presim nga ty? Në fakt, unë pasioj shumë këtë që po bëj aktualisht, mendoj se duket qartë edhe në postimet e mia, edhe në fakt është ashtu siç duket, si rallë herë do thoja ndodhë në medjet sociale. E vërtet. Do zgjedh edhe mendoj se do vijoj ta bëj këtë gjën edhe për ca kohë. Po mësion shumë edhe po i marr më të mirën, edhe po përpiqem të marr më të mirën. Në momentin që kjo gjë do më kënaq, patjetër do kërkoj diçka tjetër, patjetër nuk i kam thënë edhe nuk jam njëri që i them jo një gjë që më vjen. Pra e shkos të saj po ngush. Po i dhe gjyra të rjedhin, ndërkoj edhe po i shqyrtoj. Ndërsa, përsa i përket verës, mendoj se kjo vera do jetë kështu prapë në punë, pak pushime. Pak fundjava, pak punë, prapë rikthemi në punë, prapë fundjavë shkëputje. Kam premtuar të shoku imi ngush që do jetë një hot girl summer. Shpresojmë. Shtu që... Ke grup gotash që keni planifikuar këtë? Pa tjetër, po. Po, njëra do dali pa tjetër me dashur brënda javë, se gjithmonë këshu bëjnë këto. Njëra dhe gjithmonë këshu të aprish planet. Po, mi shala ti e mund. Ishe, a unë... Inshallah, hajde, e mbyllim të intervist me këtë urim. Po pse mi shijoj e verën, pastaj nga shatori ke ko, shijoj e verën. Dërë shatori, po mirë e dhina e theti, hajde. Mirë, hajde, e themi. Mirë, ishte shumë kënaqësi për mua. Edhe për mua shumë kënaqësi, u kënaqësha shumë. Edhe unë.